Sot të përkujtua me madhështi 20 vjetori i krijimit të shkollës në shkruësi i pavarësisë në Bisefa, fitanishtja e arsimit jo publik në Lushnjë dhe pesta e radhës në shkallë republike. Gjithë kjo javë ishte mbushur me veprimtari argëtuese, informative, mësimore, kulturore, artistike e sportive, duke gjallëruar kështu ndjeshëm jetën e brendshme të shkollës të vetë nxënësve dhe mësuesve të kësaj shkolle e cila ka marrë stimuj nga institucionet shtetërore. Por mbi të gjitha vlerësimi i vlerësimeve është mirënjohja që drejtojnë prindrit të cilët u kanë besuar mësimin dhe edukimin e fëmijëve të tyre stafit pedagogjik të kësaj shkolle elitare. Dita e sotme ishte pika kulmore e kurorëzimit të aktiviteteve kushtuar 20 vjetorit të krijimit të shkollës dhe festave të 110 vjetorit të shpalljes së pavarësisë kombëtare dhe 78 vjetorit të çlirimit të adheut. Grand Cordon dhe kërkoni me pallhapur kombi far për ty të rres, gjithë me emrin tingëllonjës, ekselenca e shkëlqes, dhe të quheni për hera luftëtare patriot, na ka Zot dhe do duroj, poshtë ky Zot, ky palo Zot. Mësuesit dhe nxënësit e shkollës kënduan e kërcyen së bashku në ritmin e melodive më të bukura të repertorit muzikor, si të ishin pjesëtarët më miqësor të një familje të madhe. Veshjet e nxënësve dhe të mësuesve në ngjyrën e flamurit dhe traditës së trevave mbar shqiptare u dhanë jetë këngëve, vallëve, ritmeve popullore dhe patriotike. Nxënës e mësues këndonin të çliruar nga ndjesia që shpesh krijojnë pozicioni dhe raportet e prorvartës dhe kjo flet shumë për marrëdhëniet mëset e natyrshme njerëzore që ekzistojnë në këtë institucion të përhapjes së dijes. Interpretimet e realizuara me ndjeshmëri nga nxënësit fytyrat e të cilëve transmetonin vetëm buzëqeshje përcollën emocione tek gjithë pjesëmarrësit që kishin mbushur oborrin e shkollës. Hajde more, osma! Vjetorin e krijimit të shkollës në shkruesi i pavarësisë në Bisefa e përshëndetën dhe ishin nxënës e ish mësues të kësaj shkolle. Faleminderit shumë që më zgjodhët mua, që më ftuat në këtë event kaq madhështor, do thosha unë. Në shkruesi gjithmonë eventet i ka fantastike, të mrekullueshme dhe madhështore. Jo se është shkolla që kam qenë unë, por është e tillë, është shkollë elitë. Dhe të jesh një nënshkrues, se të gjithë këtu që jeni, si puna ime, unë jam ish nënshkruese dhe ju jeni nënshkrues, është një emër shumë i madh që e mbani brenda, sepse të jesh një nënshkrues është ke qenë jo vetëm një nxënës elitar, por ke qenë një nxënës që ti në këtë shkollë ke hedhur themelet për të qenë një njeri i mirë. Është me të vërtetë kënaqësi që në këtë shkollë vazhdimisht zhvillohet veprimtari të mrekullueshme. Është përvoja e kësaj shkolle 20 vjeçare, e cila në rrugën e saj gjithmonë ka korru suksese si në mësim, ashtu dhe në edukim. Është knajsi kur shikon këtë ambient kaq festiv, kaq të mrekullueshëm, me ngjyrat e flamurit, e kjo me të vërtet të ndjel kenari. E unë në këtë rrugë 20 vjeçare të kësaj shkolle kam punuar mbi 8 vjet. Drejtoresha e shkollës zonja Enkeleda Korçiu në fjalën e saj falenderoi mësuesit e nxënësit për përkushtimin e përditshëm, si dhe prindrit e nxënësve që kanë bërë zgjedhjen e duhur për mësimin dhe edukimin e fëmijëve të tyre. Përshëndes të gjithëve. Nxënës, mësues, prindër të ftuar në këtë 20 vjetor të shkollës, e cila mban një emër të madh historik, në shkruesi i pavarësisë në Bisefa, duke rritur kështu dinjitetin dhe vlerat e shkollës sonë. Të festosh ditëlindjen e shkollës do të përqafosh dije e kulturë nga këto vatra shkollimi që mbartin gjatë dy dekadave peshën e suksesit të gjithë secilit prej nesh në jetë. Nga kjo shkollë gjatë këtyre 20 viteve kanë dalë profesionistë, mjek, inxhinier, ekonomist, arkitekt, informaticien, të cilët janë me qindra dhe emrat e tyre janë të skalitur kudo në atë. Ne ndihemi krenar për ecurinë dhe arritjet e tyre. Edhe sot në këtë ditëlindje, kjo shkollë, në shkruesi, me këtë pamje planimetri plot dritë dhe hapësirë të bollshme, vazhdon të jetë
po aq bujare dhe etur për dashurinë e kalimit të dijes nga njëri brez në tjetrin. Shkolla nënshkruesi i pavarësisë në Bisefa është histori suksesesh të pandalshme në rrugën 20 vjeçare dhe ka një perspektivë të shkëlqyer në të ardhmen, synime ambicioze këto për sipërmarrësit e institucionit. Në emër të mësuesve aktual, përshëndetim mësuesja Elsa Baka. Dua të flas dy fjalë në emër të stafit pedagogjik të shkollës. Ju na keni besuar ecurinë dhe përparimin e këtij institucioni. Dhe kjo është një peshë shumë e madhe për ne, por dhe shumë e bukur njëkohësisht. Ju keni bashkëpunuar me ne, na keni mbështetur dhe na keni bërë të ndihemi si një familje e cila punën e saj e bën në këtë institucion si në shtëpinë e saj. Stafi i Radio Televizionit 4 Plus, i cili ka pasqyruar me korrektësi çdo veprimtari të shkollës në këtë 20 tetor, i uron trupës mësimore dhe nxënësve të prindërve të qofshin të pandalshëm në rrugën e sukseseve dhe gëzuar festat e nëntorit. Ju bëjmë të ditur shikuesve tan se të plot aktivitetin festiv do ta transmetojmë në programacionet e Radio Televizionit 4 Plus gjatë ditëve në vijim.